Ish kemi. Ali s'mi kemi, ish kemi. Arë, si kam përdorur me ble gjingse, me gjingse shkojnë ato. Ej, ala makinë do ikim atje po. Ja mirë kam dalë. Ka të burë. Rëp të me të kare ki dalë. O Ela Kristela, e ka në erë në zollë kirit, e ke pa një gur badem, ku të kruhet bire, pillit krye me karin dem, qifsha, rëp si e ke pri gjyri gjyrin djalit. Pa ne kanë ka, dal, ka gel djali me sindroma. Si ka gel pishman, tha shimi nonën e vetë. A ikim. Ka dalim shumë nga shko, a dhe të A dhe më shikni se s'ka për bërë, a Zënë e burë me hije mos e të. Zënë e bërë, haj kuj kam këtë njerëz pozitiva. A po të semi të gjvesh. Ja kur ishtë më duhen gjetë pa. Jo, se s'po kam tesha. Të motër më nejtë i muj. Po shkon. Të dalë. Mirëmëngjesi, mirëmëngjesi. Morning, morning. A di gjo ko kisha? Rëp të motrat, po jo thomi gjo. Kam pasi tash i pjellë, jo pjellë, police, një police më vdekshin rëp, jo byth o plak, pa dhe bukur ftyrë, super byth o migo. Me rëp shpije nga tos, e keni pa ato policë se dalin qëllojnë e policës super kardinal pjellë, që ashtu isha, a di gjo ko kisha? Qa kishe? Kisha thaj. O, atje ka. Ullë poshtë. Qa ka të elimi këtjathës. O, Kure ka ndje. Jo mush, po kalu mushin ishte plak. Ali qa byll kishte rëp? Që kam dhe, respektin, mëgjesi, mëgjesi. Mëgjesi Daku. Bono shumë i mirë kari. Po vllai karit. Ja, unë kam dalë keq mirë. Jo, rëp, shumë bukur je. Shqipet e mija. Love you. Si ha kari, sami, rëp, nuk e rrë kari. Lek ka, pasaport ka. Ah. Punën për shtetë të Amerikës. Ku kena atë veni? Ani, kena me drejt, ani e kisha. Ah, to është McDonald's, ja, diku. Po, kisha një atje, kena kena. Se si lype, ishe shoqëruar me një djalë, burr, thonë sa burri vet. Se ishe civil, kurse ajo ishte police. Ishte më uniform. O po them super kardinal pjellë këtu. Qa është apo qifsha motra në mbjell. Qifsha e rënd. Qa ka se po të shifte? O po që los më duke pse je i veshëm. Po di në i laj, e, pa as i shere. As i shere çuna. Hola. Unë kësha pjellin. Siva gjamra amrët. As i gjë si. Sa le ke o Sam, po thojnë. O Sam. O Sam. Sa le ke? Tjera me zonat bukura. Mamma. Di vuoi latta mamma, per favore? Io piccolina mamma, di vuoi cioccolata? Po i ti, o ti. Me dikur, jo po. O ti faje, faje, po i ke si qive, rëp, do të fus në drejtarën ty pikë gjesit. O plak, që ma be do bëj me ty? Të qift video hisin ty, ta qifsha motrën, a, ka shajtë që ky? A më shajtë të qifsha motrën, a? Ja, daj pa të shkoj të kënoj. Fama ka pasoja.